de tristeza cuando tú te escondes. Me llevan las ganas de gritar tu nombre. Más que mi locura, eres mi obsesión. Yo te amo, no lo puedo ya esconder. Cada día, cada noche necesito de tu piel. Yo te amo, mi pasión no tiene fin. Doy mi vida por un beso, porque vivas junto a mí. Doy mi vida por un beso. Orgito, në të gjoj. Maria, lërë se flasë unë. Jo, jo, nuk është e letë. Më lërë të aprovoj. Maria, ndoshta e kupton. Nuk pëlqen se si erdhen gjërat, por tani e mësoj. Dhe ndoshta është momenti që unë t'i afrohem. Nuk do të të pranoj. Je ti ai që po zëvëndëson babajnë e ti. Babaj ti jam unë. Jo ai budalaj që në ndau. Sepse kjo ishte ajo që bëri Fernando që në ndau. Po, por Orgito nuk e di. Dhe nuk do t'ja themi tani. Jo, jo, sigurisht që jo. Unë nuk jam si ai. Unë nuk mund të bëjtë vuaj, Maria. Unë jam i ndërgjeqëm që është vetëm një fëmi. Unë e di se sa e vështirë është për të. Maria është djalim dhe vjen shumë keq për çfarë ndodhë. Dhe pikrish për këtë arsye duhet të flasë me të. Ti shpjegoj që e dua dhe pa dyshim që do më kuptoj. Jo, unë do të flasë me të. Dhe të premtoj se do të bëjtë pa mundurën që a i ta kuptoj. Të lutem, Antonio. Jo, jo, nuk është e vërtet. Familja e ti, ajo që njohu, u shkatrua. Është i lënduar dhe ndoshta për ne është shumë e lehtë që ta pranojmë, po për të ama, kjo familje ishte bota e tij, siguria e tij, dhe këtë ne po ja marrim. Jo, jo, kjo nuk është e vërtetë. Kjo është ajo që po mendojmë ne të dy. Por pa kujtohu kur ishe fëmijë, si mendoje, si ndiheshe. Nuk mund ta kesh harruar. Më lër ta provoj, Maria. Ki besim tek unë. Të lutem. Po. Të marrun, lëm të flas me të. Faleminderit. Zemra ime, mund të flasim? Ik, nuk dua të flas me ty. Dale zemra ime, dëgjom, mirë? Lëm të ta shpjegoj, ngrehu pak. Dale, dëgjom mirë. Ti je gjëja më e rëndësishme për mua. Je ajo që dua më shumë në këtë botë. Dhe për këtë nuk dua që ti jemi të zemruar. Ashtu, pse the atëre që ti dhe Antonio do të martoheshit bashk? E po sepse është e vërtet. Unë e kam një baba, përse do të martohesh me Antonion? Sepse ai dhe unë duhemi, zemra ime. Sikur të mund të kuptoje. Shiko, Antonio shumë i mirë. Dhe na do. Unë nuk dua që ju të martoheni, unë dua babushin tim. E po bën shumë mirë që e do, zemra ime. Unë nuk dua të të ndaj nga ai, po puna është se Antonio dhe unë jemi të dashuruar. Më mirë dashuroj me babushin tim. Nuk është e mundur. Tashmë ta shpjegova shumë herë sepse se babajt dhe unë u deshëm shumë. Por mori fund. Dhe do të të mbaroj dashuria jote edhe për mua, mami. Zemra ime, jo. Unë kur nuk do të pushoj se të dashuri, kur? Për kuptom, dashuria është e rëndësishme për njerëzit. Dhe unë kam nevoj për dikë që të më doj, dikë që të kujdeset për mua. Mund të kujdesem unë për ty, mami. E di. Nuk dua të rrimë këtu, më. Përse nuk themi më mirë në shtëpi? Shiko, Gjoni. Edhe unë jam lodhur se ndoj njëri brënda. Por e shikon këtë? Shiko. Janë shumë para, Gjoni. Dhe më ka kushtuar shumë mund për t'i fituar. Dhe nëse durojmë edhe për pako, do t'mare me shumë, okej? Okay? Dhe për qëfar do ka që shumë ani? Si për qëfar? E po që t'mos jesh ka që i trash sa unë, që t'kesh një jetë më të mirë. Kështu që do t'durosh edhe pak dhe do t'ashoshe.
Coronado nuk duhet ta di që i kam ruajtur këto, okay? Ai, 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 ai. Një familje e lumtur. What's up, Johnny? Jemi mërzitur. Më ka marrë mami për shokët. Hey, Jori. Për këtu është mamaja jote dhe ajo po bën shok më të mirë gjithmonë më shumë. Apo jo, sweetheart? Ha? Si po shkojnë gjërat në punën tënde? E po jashtu. Te dua më të gjallë, bukuroshe. Ke një punë shumë zbavitse, interesante. Një ëndër. Apo jo? Dhem? Nuk dhem. Dhem? Nuk dhem. Kimi, si ja kalove në punë i dashur? Çfarë të them? Çfarë të më thuash? Po të prisim me padurim që të vije për të ngrënë. Mos më përmend sepse kam gjithë ditën e ditës që nuk fus asgjë në gojë. Pastaj mu hap edhe koka. Atëherë të ta hedh gjellën? Shika, treza është gati, të bëra pulë të skuqur me suflé me spinaq. Nuk do të kishe më mirë pak sallat? Jo, po nëse do ta përgatis. Le ta përgatis Lucila se për këtë është. Jo, Lucila nuk është tiku që herët. Dëgjoj me qera fjala, erdhi Maria. Për çfarë? Çfarë të tha? Jo, asgjë. Ajo që më shqetëson është të thotë se ka parë në këtë ndërtesë atë gruan që i shpuri mesazhin e Julietës, kërcënimin e Coronados. Mirë, sido që të jetë puna, do të pyes nesër vetë Lucilën. Po atë përse? Si përse, sepse ajo po dilte që këtej kur erdhi Maria. Ndoshta edhe ajo e ka parë atë gruan. Apo jo? Jose, çfarë do të bëjmë? Ajo grua duhet jetë shumë e rrezikshme. Ti edhe unë e dim që Coronado është vënë pas teje edhe motrave të tua. Jo, Flokverdh. Sipas meje, Maria si kanë bërë syt. Ah, ose e kam seriozisht. Maria më tha që e njihte atë. Motra jote u bë keq, madje mendoj se mos na kishte ndodhur ndonjë gjë. Unë mendoj se duhet punësojmë dikë që të na bëjë një portret asaj gruas me ato që na tha jot motor, kështu të pak nuk të jemi më të qeta. Në fakt po. Ai dashur, nuk dua të të ndodhë asgjë. Kjo më frikson shumë. Dhe nuk dua të të alarmoj, po nëse kjo grua hyn e del këtu pa gjë të keq, do thotë se kemi Coronadon të futur brenda deri në kuzhinë. Duhet të flas me Lucilën. Ajo është e re këtu dhe duhet të jetë shumë e kujdesshme që të mos e zëm pa përgatitur në një ditë. Flokverdh. Do të flas unë me të. Të premtoj. Po. Po shkoj të përgatis sallatën. Jo, jo, Flokverdh, mos u shqetëso. Edi, unë të betohem se ty nuk do të gjej asgjë derisa të jem unë gjallë. Të premtoj. Ose të dua. Dhe gjë, Flokverdh. Si kur të lëm salatën për më vonë? Mirë. Si e dado? Ha, çfarë ndodhi me Urgen? Ai jeta ime. Po pse, çfarë ka? Djali nuk ndihet mirë. Abir, sipas ti i dhëm gjishka. I dhëm fyti, barku, por unë mendoj se e ka nga trishtimi. Ti dhe unë e dim se mendja e këtij djali do të jetë shumë e vështirë të ndryshojë. Maria me të është? Po. Mirë. Merë këtë. Po kjo? Është karta e kreditit, s'të kujtohet. Në dato, tani nuk duhet të mungoj asgjë. Nxirr që janë dhe sa të duhen. A birim, sa i mirje. Jo, nuk është asgjë. Atëherë the që të dëm shumë me të vërtet? Pritë për... Pa, ndihem shumë keq. Mirë, shumë mirë atëherë. Unë mendoj se duhet të thrasim doktorin. Jo, më mirë i këtu me mua, mami.
Zemra ime duhet shkoj të punoj. Mirë, atëherë nuk do që të vi doktori. Ajo. Si të duash. Tani u kujtova. Unë e kam një gjilpër për dhëmbjen e barkut. Po sikur ta beto masa? Hm? Po shkoj t'i them. Jo. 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 Nuk duhet që të më bëj gjilpër mami. Pastaj tani nuk po më dhëm barku, mua po më dhëm shumë fyti. Hm. Dhe si mendon se ikën edhe dhëmbja e fytit? Nëse vjen babi im dhe kujdeset për mua. Zemra ime. Kjo që po bën ti tani quhet shantazh. Ti nuk je i sëmur, as nuk të dhëmbas gjë dhe nëse vazhdon të thuar se je i sëmur, nuk do të mund të shkoj të punoj. Dhe kjo nuk është gjë e mirë. Po, më dhëm, më dhëm shumë ma. Ik, nuk të dua më. Në rregull. Atëherë po shkoj të punoj, hm? Dhe nëse të duhet gjë, thuaj Tomasës të më marrë në celular. Mos u shqetëso, Birim, unë do t'i administroj shumë mirë paratë. E di, Dado, e di shumë mirë. Po shkoj t'i bëj një supule, Orgitos. Po, shkoni. Si është? Keq. Nuk do t'flas me mua. Po mbrëm, fole me të? Po, përpoj që atja shpjegoj, por a i ngul këm që t'shikoj babajnë e vetë. Shpresoj që kjo nuk t'ka ndruar mendim. Nuk kam pse bëj asnjë hap mbrapa. Unë të dua. Faleminderit, por shiko, unë këm ngul që duhet t'flas me të. Është më mirë që ta lëm vetëm. Në një moment tjetër është shumë i mërzitur dhe po bën gjëja si smur. Nuk mendoj se është momenti më i mirë. Por më vonë. Do të ketë drejtë. Dëgjoj Tomasa, po shkoj të punoj. Për çfarë do gjëje më merr në celular, të lutem. Po. Ju ikni pa me rak fare. Tani do t'ja për të ngrën dhe do ta shikoni se pas pak do bëhet mirë dhe do luaj në përshtëpi. Ti mos u shqetëso, Antonio. Mos harro se gjaku e thret gjaku. Faleminderit, Dado. Shëndet. Në punë, zonjë administruese. Mua më duhet një firmë. Po kjo çfarë është? Ky është autorizimi që duhet për t'i dhënë rrogën që i takon Hozes. Por ky zotri nuk ka nivel për të marrë një rrogë aq të lartë. Ky zotria këtu është dhëndrim, Voglusha. Ah, po. Por ju më punësuat për të kujdesur për interesat e kësaj ndërmarrje apo jo? Dhe për këtë arsye, nuk mund të autorizoj këtë. Po. Unë të kam punësuar që ti të më shërbesh mua. Dhe nëse unë të them ta firmosësh këtë dokument, ti duhet ta firmosësh. Ju po më kërcënoni? Ah, jo, çfarë thua? Unë thjesht po përpiqem të të kujtoj se në këtë ndërmarrje ti je administruesja. Por unë jam pronarja. Po, jo, këtë e kam shumë parasysh, por rroga që më kërkoni për këtë zotrin Aldana është rroga më e lartë në këtë ndërmarje, dhe bie ndesh me politikën tuaj. Qartë. Të ngatroj përsëri, Antonia, po jo, njësoj se herën e parë. Antonio më donte. Ishit ju dhe i madh që bëtshmos që të nëndanit. Unë bëra një gabim dhe e pranova. Por edhe ti gjithashtu bërë një tjetër, dhe ky ishte më i keq nga të gjithë. Ti u dorëzove pa asnjë kusht. Lejove që ai të të përdorte, njësoj siç është duke të përdorur edhe në këtë çast. Vetëm se kësaj radhe, ai nuk do të bëjë ndonjë udhtim. Ka për të martuar me Marian. Dhe do ta pres. Dokumentin e firmosur në zyrën time. Vetëm ti mund të hakmerresh për vdekjen e nënës tënde. Po
Po më duhet shumë mund për ta bërë, nuk e kupton baba? Po, e di. Por kupton edhe ti mua. Tashmë jam plak. Do të vdesë shpejti. Dhe nuk dua ta lë këtë botë duke ditur që familja Cortez nuk ka paguar borxhin që na ka, sepse ne të dy jemi viktimat e tyre. Ti e di pse Antonio u largua jashtë shtetit? A e di pse të braktisi? Sepse ti nuk isha asnjë rëndësi për të. Sepse ti ishe lotra e ti. Një grua më shumë në koleksionet i të joshjeve. Hapi më në fund syt, Diana. Hapi mirë. Dhe kur mos haro që ai të shkatëroj jetën. Veronika, eja të lutëm. Antonio, ajo që dua është të kem gjithë mbështetjen tënde, sepse tashmë e kuptova që ka shumë gjëra për të bërë këtu, por kam nevojë për gjithë besimin tënd, sepse mendoj të ndihmoj, por duhet të hyj gjërave thellë. Mrekulli, kjo është ajo që dua të bësh, Luis, sepse këtu është një luftë që tani ka nisur dhe të dua këtu të kem krah. Sigurisht që po. Shiko, janë një fakt që të kuptosh se për çfarë bëhet fjalë. Shiko sa veprim e qesharake. Do të fitoj më shumë se ti? Tani e kupton se ç'bëhet këtu. Çfarë dhahtari? Ti e kupton që unë do të më shtes deri në fund. Mrekulli, por nuk do të bëhet qefi shumë njerëzve, miku im. Mos u shqetëso. Unë nuk kërkoj asnjë çmim populariteti këtu. Po, shumë mirë. Por kjo do të jetë e vështirë. Do të jetë e vështirë. Nëse këtë po shkoj ta rregulloj që tani. Përse ka qëtë trash? Përse në këtë mënyrë? Më falë, po nuk e di fare për qëfar pamflet. Ti autorizove këtë rogë për Hosen? Po. A i ta kërkoj? Jo, e kërkoj zonja Francisca. A, e shikon pra? Atëherë që nge bërë me të, pas ke ardhur këtu për të bërë keq mua. Shiko, merre si të duash, okej? Okay? Do të paralemroj, Diana. Mos u përpiq të matesh me mua se do të dështosh dhe këtë ngulit e mirë në kokë. Unë nuk dua të matem asnjëri, Antonio. Unë erdha të punoj, nuk e kupton këtë. Por mënyrën tënde, duke punuar nën rrogoz. Shiko, a e di çfarë? Unë jam shumë e zënë. Ndoshta jo dhe shumë kohë. Ndoshta. Po më kërcënon përsëri apo çfarë? Merre si duash. Well, show time! Qëfar do të bësh, qëfar? Të mere me atë që më pëlqen më shumë. Me fëmijit. Koronado... Tani do të shkojmë të regulojmë paka të vogëlushin e Marijas. Le të themi që është një dhuratë e veçantë. Dhem? Nuk dhem, ha? Mos. Dhem? Nuk dhe. Qarë të i bëja ti fëmijës, mami? Azja. Azja, kjo zotëri e që mëndur. Si e biro. Në rekord.
Ndryshë! Që kemi, djali dashur? Më lëso! Duket që paske nevojë për një mikë të mirë dhe unë jam këtu. Më lëso! Më lëso!